Kari. Mirë mëngjes, Sultan. Si je, si ka rënë? Mirë. Ana të pyetë për të mekanizmin, se kam parë në video, po do të më shpjegosh. I ke parë të faqja, se kemi shumë modele po. Tani më shpjegoj ti po. Me vështirësi. Okej. Ke kërkuar më parë ke eksperiencë? Kam. Ke kërkuar. Që do të them? Në çfarë se erdhëm këtu, me çfarë se jemi këtu? Ky është Joe Hunter, është aparat skaner. Ka thellësi më të madhe se aparatet e thjeshtë me pllakë që nuk kanë ekran. Përdoret me tre pllaka, ka këtë të vogël, të më të madhe. Ja ishte te vet të tjera. Jo, ja këto përdoren kështu. Kjo është kështu siç është. Kjo është për objekte më të vogla, kryesisht edhe të shfaq këtu dritat. Po. Kjo nuk punon me ekranin, punon me dritat. Ne kam idenë. Nëse po, nëse lidhim pllakën këtë, dhe pllakën e madhe që është 60 me 100 cm, të shfaqet këtu. Objekti shfaqet këtu, thellësia, lloji metalit, ke mundësi ta shikosh, ta analizosh objektin, ke mundësi ta mbash kutaruash. Inzerta në ekran, po. Si ky skaner kemi edhe modele të tjera. Kemi Deep Hunter, kemi Golden King. Tani më shpjegoj të tjera. Kemi Invenio. Tani. Ky e para e punës ka thellësinë, më të madhe se aparatet e tjera këtu. E dyta e punës ka. Po. Sa aparatet e tjera këtu. Gjen 3 metra vetë. 3 metra, 3.65 metra. Ky aparat. Edhe skanerat e tjerë kanë këtë thellësi midis 3-4 metra. I vetëmi që bën diferencë pastaj nga skanerat është kjo këtu Invenio. Ajo që ka të veçantë Invenio është që këtu të shfaqet edhe formën e objektit. E nxjerrë formën kompletë. Që në qoftë se ke një shofër ekuri, e nxjerrë. Këtu nxjerrë një gjatë gjatë. Qoftë se ke monedhë, gjë, ka gjatë. Ti e formën e objektit. Ta e formën shumë të rrallë. 3 metra. Deri afër 4 metrë, dhe ky me pllakën e madhe, sa dhe ky ka 3 pllaka. Po. Ka 3 pllaka me pllakën e madhe. Ky është teknologji e re, është aparat shumë i avancuar. Është si mirë nga skanerat që kemi. Mi mirë ky është. Po. Është çmimi pak më i shtrenjtë, por është aparat më i avancuar. Unë më intereson më të mirë. Dakor, do po të shpjegoj të gjitha pasaj ti të vendosë. Ky këtu është racer. Është vendosur pllaka 28 cm e kërkimit. Dhe si ja? Ky të shkon deri 1.7 metra afërsisht. Po jo me të pllakë, pllakën tjetër që është më e madhe që 40 cm. Do të di të bëjë atë. I kap të gjitha metalet, po të bën ndarje. Ndarje e bën vetë apo? Të bën ndarje këtu me numra, me identitet. Dhe ke mundësi të eliminosh metalet e vogla, gozhdat e vogla që janë pak lehtë, që mos rish të ngatrohesh, të kërkosh të mbrëmosh pafund me ata. Ky është më i vogël. Ka tre pllaka. Ky është vetëm kaq, nuk ka ekran. Domethënë ky punon vetëm këtu. Vetëm me bateri këtu. Është me bateri të karikueshme. Po ky si ka ekrani këtu çfarë ti e kam këtu? Jo, ajo është çu. Në momentin që vendos të pllakën e vogël, punon me dritat LED. Dhe shpegon të pas dritave në dira? Jo atje, këtu vetëm, pllaka e vogël. Po. Kjo dhe pllaka tjetër e madhe, ta shfaqen informacion këtu. Po vetë atje. Kjo është ndryshim. Ka dy programe. Se ku e mban të e mban vetë edhe mban... Te e mban të varu, e vendosë kështu. E, në zirëm se është nuk e kushin. Te e vendosë në qafë kështu. Edhe informacionin e ke këtu, edhe komandat i ke këtu, ndërpo është ka dhe komandat e... A ju mund të bëjmë edhe një demonstrim. Në të bëjmë... Që dhe të li shpjegoj një aparat, edhe pas taj prapë, cilin do vendosësh e demonstronë. Manualet e përdorimit... Me ekran vetë të dy? Jo, ka dhe të tjera, dhe kjo që të tregova një vendë është po ashtu, Golden King është po ashtu, Deep Hunter po ashtu. Të gjithë ka manual përdorimi një gjurë Shqipë. Edhe Joe Hunter, edhe aparatet e tjera. Është do gjë e shpjeguar, që nga mënyra si funksionon aparati, mënyra si montohet të tjera. Edhe qëfar të jetë, atë të tjepan. Më të tjemi, dhe më të tjemi të të tregoj një të gjitha, pas taj, pa për shqipan. Të da thash është lejse. Po, ja, mos, vazhdo. Do të tregoj aparatet më të avancuara dhe më të që japin rezultat më të mirë. Ky është Nocta Impact. Edhe ky është teknologji e re, ka thellësi kërkimi deri në 2 metra. Është pak më avancuar, kërkon pak më thellë. Nëse rejse. Ky vetë edhe në 2 metra. Thellësi. Me pllakën e madhe, se kjo është pllakë e vogël 28 cm, me pllakën e madhe 45 shkon deri në 2 metra thellësi. Ndryhet pllaka, hiqet dy pllakë tjetër. Po. Hiqet pllaka, edhe është pllaka e madhe. Kjo është 45 cm, i montohet kjo.
Mert taka konta na 3 metry. To kurde na niego bije, to ma, to jest ogromny konek. Zostawa, a co ty kojarz? Kojarz simplexi. Ale mógł to się kojarzyć temu tym drugim. Popatrz, to na kapelat też. Kojarz ten pakt, to ta szpiegodę nie ma. Masz pytanie na pewno to. Okej. Tanie. Na tym. To akurat. Na cieszy, tak? Nie trzeba, zaś. A jeszcze my, baterii, do kary puszmy, kakali pusz szpije, kary pusz makinę, kak kufie, katre plaka, kio plak, już plaka mam. E patrz, mamy do wokół, do kierze mam. Ja do wokół. Jak tak, kawdę na 2 metr teraz. Tu lat mam problem. Tu lat mam problem, to ja ten opcją. A się w tyli kto? No, to nie jest, no to ja to problem, ja ty tutaj problem. Você calhou meu objeto aí, Curi? É, pô. Calhou zero grau, zero né? Então, zé, meu número aqui. De onde é Jurma, onde é? Jurma já queixa, é risco. Calhou meu objeto, a pasta, porque hoje, pronto. Pronto. Está a ser peixe, está a ser pato. De qual Jurma é títer? Não está a pensar que sou para cima e me diz Jurma. É a tua escolha, é da net, para cima. Deixou Jurma, não? Deixou Jurma, cá tu é tom. Deci o să calăm eu obiect tiță, pușau agent. O, agent. Și cu numele? 94. Mi-am pe gheaș. 94. Dar în argent e ca identitatea mă de la asta. Ce o să calăm Flori? Flori. Peste, peste, peste gheaș. Po. Dar mă zan, obiectul îndrușme? Să înțeleg numărat îndrușum. Da, po. E da ti qatë ben, në qofë se e mërë aparatit? Mjeku të ndryshme. Një loj, do të nëzirë, si e kuri do të nëzirë. Kërë, se duke që një shonë e rështë. Mjeku të ndryshme. Një goshtë. Po, një goshtë, një goshtë, në tonë. Një goshtë. 0-4. Shu të nëzirë, gjithë mërë, jam? 0-4. Për zirë dhe 7-3, e më. Ka, jo, nëzirë në se ka to. Kemi një mundësine që këto goshtat e vogla, objektet e vogla e kuri eliminojnë. Këtë e shkuar të... Ndryshën këtë identitetin. Në të moment, i kemi eliminuar të objektet e vogla. Janë? Këto goshtat. Be, të ojim... Nësa. Më të kapë. Asë numërë, e? Më të kapë, jo. Asë numërë. Qo se kemi objektit? Po. E mirë, argendit dojnë një kapë. Po, vazhdo një kapë. Jo, edhe objektet e tjera. Bakën. Metal, edhe. Rokën e kapë. Metal e me njërë. Po, metalet e mirë. Metal e me njërë një njërë të tërë. Dërko... Kemi e kërë vetë me kërë. E kërë. Po, pravë, qo se kemi objekt e kërë të matë? E kapë. Ta nuk e ka. Qo se i vej monedë? I vej monedë në blatë të kapë. Da. Pa kapë. Qurë? Ka manual, ka manual përdorimi e gjurë në Shqipe, ka 3 vite garanci, i vetëmi që kemi me 3 vite garanci. Dakor, të tërë, me kërë më ushme dhe ma. Oke. Ta, shikojta. Oke, pa titër. Pa titër, mirë, shumë falem dhe. Mira. Maravilha.